Ish presidenti Alfred Mojsiu thot se edhe pse kanë kaluar 32 vjet që nga rënia e komunizmit, politika në Shqipëri ka ende frym totalitare, ku kryetarët e partive që vinë në pushtet mundohen t'i kenë të gjitha pushtetet. Sipas Mojsiut, kjo është tendenca të dyja partive të mëdha, por më shumë sipas tij e Partisë Demokratike. Për ish-kreun e shtetit, politikanët e vjetër si Berisha e Meta apo përsërisin Enver Hoxhën, duke ndenjur për 32 vjet në politik. Ne vim nga një kohë kur Enver Hoxha ndenjë 45 vjet dhe dashje pa dashje apo përsërisim të njëjtën gjë. Qoft Berisha apo Meta kanë 32 vjet. Sigurisht mosha u alejon disave, megjithatë lufta për pushtet është shumë e rrezikshme. Pushteti është si rakia lehone. Rakia lehone e sapo dalë është shumë e ëmbël dhe nuk e ndjen gradacionin. Ajo të zë dhe do 3 ditë të dalë pastaj. Për mua politika është mision dhe njeriu hyn në politikë jo për të pasuruar, as për të bremur, por për të shërbyer vendit dhe popullit të tij. Bëre detyrën, mbarove mandatin, hap kraun, flas për funksionet e larta si presidenti, u shpreh Mojsiu. Ky fundit, thot se gjatë presidencës së tij, ish kryetari i opozitës Sali Berisha dhe ish kryeministri Fatos Nano aso kohë, kanë tentuar të ndryhyjnë në punën e tij gjatë kohës që ai ishte president. Ai tregon se ka pasur një përplasje me ta për prokurorin e përgjithshëm ndërsa RFN dhe momentin kur donin ta largonin nga detyra. Që kur më propozuan për president Republika, u thash dy fjalë, i falenderova, por u thash se kam një formim profesional dhe edukat familjare dhe unë nuk pranoj ndërhyrje në punët e mia, e ju nuk duhet të më ndërhyni. Ma pranuan këtë, qoftë me heshtje, qoftë duke thënë se e morën mesazhin, por në fakt nuk e zbatuan. Prap kërkonin të ndërhyni në mënyrë indirekte, të dy por më shumë Berisha. Patëm një përplasje për prokurorin e përgjithshëm, edhe unë kisha mendimet e mia për prokurorin e përgjithshëm. Por kur ngrihet kryeministri dhe thot ky nuk është për këtë punë dhe duhet ta heqim, kjo nuk është detyrë e tij. Kushtetuta këtë të drejtë ja jep presidentit. Nëse ti do të ndryhysh pa biseduar paraprakisht me mua, se bisedat u bën pas pilafit, atëherë ku është ndarja e pushteteve? Por nevoja për të pasur në dorë çdo gjë mbante peng politikanët dhe po i mban peng edhe sot, përfundon Mojsiu në një intervistë për emisionin Now në Euronews Albania. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.